Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Çfarë po ndodh? Tërmetet lëkundin Ballkanin, ja sa ishte magnituda. Një tërmet ka lëkundur Bullgarin ditën e hënë, por ashtu lëkundit janë djerë në Maqedoninë e Veriut, edhe lëkundit të leta janë djerë ditën e djeshme edhe në Dibër. Tërmeti ishte 4.5 balë, epiqëndra ka qenë 7 km nga Provadia, ndërsa thellësia 10 km. Në Shqipëri, një tërmeti tillë ishte 2.5 balë. Deri tani nuk raportohen për persona të lënduar apo dëme materiale. Ndërkohë ditën e sotme një tjetër tërmet ka goditur edhe jugun e Greqisë. Mësohet se ai ishte me forcë 4.6 ballë. E megjithatë, fatmirësisht çdo gjë ka shkuar mirë dhe pa probleme edhe atje. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.